Dua të theksoj që prej 2013-s kemi të njëjtën histori dhe shpresoj mos përsëritet. E filloi me një vullnet mirë, me deklarime që duam bëjmë reformë zgjedhore dhe kemi përfunduar në lëvizje të cilat kanë qenë tërësisht të njanshme me qëllim për shkatruar procesin zgjedhor dhe që nga 2013 mbrapa procesi zgjedhor gjithmonë edhe më tepër ka degraduar në një proces të manipuluar dhe të kontrolluar nga element që asnjë nga ne, kur ka qëllime të mira politike, nuk do të deshin të ishin të involvuar në vendimarrjen e qytetarëve shqiptar apo edhe në mënyrën e organizimit dhe funksionimit të qeverisë të shtetit. Dhe dua të theksoj që ka shumë rekomandime që nga 2013-a që ka bërë OSBE Odiri që asnjëherë nuk janë konsideruar në mënyrë të plotë ose nuk janë vlerësuar për t'i dhënë atyre përgjigje, si nga pikpamje teknike, por edhe nga pikpamje politike më tepër. Dhe bie dakord që ne, si përfaqësues të kuvendit, duhet të dëgjojmë më me vëmendje mendimin e teknikëve, pra aty duhet të debatuar në radhë parë të gjitha idetë dhe pastaj ne të arrijmë në vendimarrje. As ata të mos na dublojnë ne, po as ne mos dublojmë ata. Është shumë e rëndësishme që t'i ndajmë qartë funksionet e tyre që kemi. Dhe nuk e di nga që s'kam qenë mbledhjen e kaluar, a kemi kërkuar të paktën një asistencë që shpesh e kemi kërkuar për shumë nga Odiri apo dhe OSBE që na asistojnë në këtë praktikë të reformës zgjedhore, se besoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme për vetë njohjen që ata kanë për sa i përket reformave zgjedhore dhe kanë qenë gjithmonë të dobishëm, të paktën mbaj mend historinë e reformës zgjedhore nga viti 2001 deri në vitin 2005. Nëse nuk e kemi bërë, do desha që ky komision në mënyrë të përbashkët i adresohet OSBE-s dhe Odirit për asistencë teknike dhe ligjore në këtë reformë. Pastaj mendoj që është shumë e rëndësishme dhe këtë kam për pjesën teknike, ajo që është e rëndësishme është që kjo reformë zgjedhore duhet vi pikërisht në përputhje me atë çka parashikon kushtetuta për organizimin dhe funksionimin e shtetit shqiptar, rikthimin e parlamentarizmit. Parlamentarizmi nuk është emërim nga partitë politike apo nga kuotat. Parlamentarizmi është zgjedhje e qytetarëve, të cilët delegojnë autoritetin disa përfaqësues të tyre nëpërmjet votës. Partitë politike bëjnë gare, qytetarët vendosin. Për fatin e keq, kemi mbi 60-70% të parlamentit i cili është i emëruar. Dhe do desha që të paktën vlerësimin tuaj teknik të shikohet se si mund bëhet e mundur që të kenë qytetarët zërin dhe partitë politike të jenë pjesë e garës në proces. E dyta ka të bëjë po ashtu dhe me administrimin zgjedhor, siç tha dhe kolegu im Bylykbashi, i cili ka treguar qartësisht jo vetëm vonesa dhe probleme të manipulimit gjatë administrimit, por një pasiguri totale të rezultateve të procesit zgjedhor. Dhe këtu duhet parë në gjithë strukturën e administrimit të zgjedhjeve se çfarë duhet ndryshuar. Financimi i partive politike u tha këtu që nuk ka ndonjë ndikim të madh ose është një çështje që nuk është e debatueshme, për mendimin tim po ashtu është shumë e debatueshme sepse duhet parë që duhet jetë një financim i cili të krijojë mundësitë politike dhe elektorale për partitë politike për të qenë pjesë e funksionimit politik dhe organizativ, edhe në atë funksion që tha zoti Bylykbashi se janë organizime të cilat i shërbejnë nga pikpamja kushtetuese organizimit dhe funksionimit të shtetit, por është shumë e rëndësishme që të kenë premisën të paktën të minimizojnë diferencat mëdha të cilët krijojnë një garë të pabarabartë në fushat zgjedhore. Jo vetëm gjatë garës, ku financimi shkon kryesisht, jo në bazë të kandidatëve, por shkon në bazë të historisë elektorale të mëparshme, gjë që do të jetë e papranueshme sepse mund dalin forca të reja, individ që në zgjedhje dhe duhet të kenë po ato dhe ata garancitë e tyre për të pasur mbështetjen financiare në bazë të ligjit, por edhe për faktin sepse akumulimi financiar që bëjnë partitë politike për shkak të rezultatit për 4 vjet krijon një diferencë jashtëzakonisht të madhe në raport me garën elektorale. Dhe çfarë është gara elektorale? Në fundit është dhe financim, gara elektorale është po ashtu edhe organizim politik e cila kërkon mbështetje dhe financim. Kështu që duhet patjetër edhe në këtë aspekt mos e shikojmë si një raport që sa do marrin partitë më të mëdha, por unë mendoj që duhet një referencë në raport me kandidatët që shkojnë edhe kandidojnë fushat elektorale, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Po ashtu, një nga çështjet e ngritura me forcë ka qenë ndarja e shtetit nga partia në pushtet. Në raportin e Odirit të fundit, qartësisht thuhet që ka njësim të shtetit me pushtetin. Dhe këtu duhet parë se kush është mekanizmi i cili e garanton ndarjen e shtetit nga partia në pushtet. Se përdorimi i shtetit për interese elektorale, mos flasim kot as për sistem, as për financim, bën që gara të jetë krejt e pa drejt dhe procesi të jetë i manipuluar që në fillim. Pastaj kam disa sugjerime,
mbase do të thonë kjo duhet të ishte bërë paraprakisht, unë mendoj që çdo diskutim i këtij komisioni duhet patjetër që të ketë pjesëmarrje të palëve të interesuar, sidomos shoqërisë civile. Nga eksperiencat e mëparshme kemi pasur aktorë shoqërisë civile të cilët kanë pasur mendime shumë të frytshme në debatin për sa i përket çështjeve të reformës zgjedhore, të cilët kanë qenë aktivisht të involvuar në vëzhgimin e zgjedhjeve, në analizën e zgjedhjeve, edhe të qëndrimeve në raport me zgjedhjet. Tjetra është pastaj mendoj edhe çështja e partive politike të tjera parlamentare, që nuk janë ndoshta sot në këtë tryezë, edhe për shkak të vendimit që ka marrë vetë Parlamenti për organizimin e funksionimit e këtij komisioni. Por mendoj që duhet patjetër t'i dërgohet ftesa përfaqësuesve të tyre për të qenë prezent. Ashtu siç kanë drejt për të marrë pjesë në çdo mbledhje, të kenë drejt sepse në fundit mekanizmi i vetës ose i konsensusit të këtij jep mundësi gjithë secilit aktor që do të thonë të jetë prezent dhe të japi kontributin e vet. Dhe për sa kohë dhe ata kanë shqetësimet dhe qëndrimet e tyre në raport me çështjen, nuk do kisha asgjë të keqe që do të jenë prezent, biles do të ishte shumë pozitive për të krijuar të paktën një marrëdhënie më të gjerë për sa i përket reformës zgjedhore. Po e mbyll me këtë që mendoj është shumë e rëndësishme që ai plan që është miratuar ose program që është miratuar të maturohet në kohën e dur, që të mos ecim të ngelim gjërave në fund, por do sipas programimit ne të kemi rezultatin nga grupi teknik dhe pastaj nga vendimarrja politike për ato çështje që janë të interesit tonë. Faleminderit zoti Mediu. 2-3 sqarime të vogla, pastaj do të vazhdojmë jo për të dhënë përgjigje juve, por ju ngritet disa gjëra që vërtet meritojnë sqarim. Së pari, meqense zoti Mediu e ngriti dhe me drejt, Odiri dhe Këshilli i Evropës, ose të themi Komisioni i Venecias nëpërmjet Këshillit të Evropës, kanë shprehur gatishmërinë për të asistuar. Odiri madje ka përgatitur dhe një grup ekspertësh, cilët do të na jo ekspertësh, po personat përgjegjës, më vonë do të përcaktohen dhe ekspertët, për të na mbështetur. Madje ishte programuar një vizitë e tyre në dhjetor në Tiranë, po për ato arsye që dihet dhe që komisioni nuk funksionoi, u bë e pamundur. Megjithatë ne për një herë do ta reaktivizojmë dhe e thash në fillim, çdo gjë do të bëhet në bashkëpunim me ekspertizën ODIR, siç ka qenë traditë tashmë e konsoliduar e këtij komisioni. Gjithashtu, produkti do t'i shkojë në fund edhe Komisionit Venecia, siç edhe kjo ka qenë traditë e këtij komisioni që kanë dhënë një certifikim final në lidhje me draftin e kodit zgjedhor apo ligjet që prekin çështjet zgjedhore kur e kemi kërkuar dhe ne. Nga ana tjetër, siç kam folur me zotin Bilik Bashi, dhe ai është dëshmitar që edhe Bashkimi Evropian ka shprehur gatishmërinë për të na asistuar, dhe ne besoj do të drejtohemi me kërkesë zyrtare që edhe ata të na asistojnë, sidomos me çështjen e mbështetjes, qoftë me ekspertizë, po pse jo dhe mbështetje financiare, aty ku duhet, në një staditur të rëndësishëm për ekspertët, për të parë modelet caktuara se si funksionojnë në vende europiane. Pra këto janë gjëra që ne do t'i mundsojmë, dhe kjo i vë koka saj, ose i themi i vë kapak një gjëje që nuk duhet të jetë fare në diskutim. Tu çdo gjë do të jetë transparente në bashkëpunim me organizata ndërkombëtare të specializuar për këtë çështje, dhe në lidhje me atë temën që unë ngritet dhe që unë e kam ndonjë shqetësim, por nuk e kuptoj pse nuk mishërohet në tavolinë është pjesëmarrja e partive të tjera. Një nga partitë ka antar të plot, nuk e di pse nuk merr pjesë, kërkon ndryshim të sistemit zgjedhor, gjithë ditën flet në televizor në lidhje me nevojën për ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe nuk merr pjesë në këtë mbledhje kur ka një vend të garantuar. Ndërkohë që janë partitë të tjera që pavarësisht se nuk kanë antar, kanë përfaqësues me drejta të plota. Pra kanë antarët të tyre të parlamentit, cilët duhet të jenë pjesë e këtij komisioni, kanë të drejtën të bëjnë propozime, të jenë pjesë e debatit këtu, të komunikojnë me ekspertët, të caktojnë njerëzit e tyre për të komunikuar me ekspertët, pra kanë të njëjtat të drejta që keni dhe ju këtu, përveç se nuk kanë vot. Po këtu çështja nuk është se vendosen me vot, këtu mundohemi të gjejmë konsensus. Kështu që unë prapë nuk arrita kuptoj që ato parti që flasin gjithë ditën si të dëmtuara nga kjo formulë zgjedhore, pavarësisht se janë zgjedhur nga kjo formulë, nuk vinë dhe kontribuojnë për përmirësimin e kësaj formule, por gjithë ditën flasin në media, në televizor apo në media sociale, që ky sistem është i padrejtë për partitë e vogla. Kështu që unë do i bëj dhe një thirrje, edhe ta kuptojnë, edhe me që kemi dhe media tu, kanë të njëjtat të drejta si këta zotërit që janë ulur tu, zonja dhe zotëri, kanë po ato të drejta për të propozuar projekt vendime, për të propozuar draftet caktuara, politikat caktuara apo zgjidhjet caktuara, dhe
të komunikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë me ekspertët për çdo gjë që ata mendojnë është e padrejtë apo duhet përmirësuar. Kështu që edhe një herë ta shfrytëzojmë këtë moment të ri të rifillimit punës për t'i dhënë një mundësi të gjithë aktorëve politik të jenë pjesë e kësaj tryeze, se vetëm këtu do zgjidhet. Dhe gjithçka do të konsultohet me çdo parti tjetër politike, qoftë thash ligji për financimin, qoftë edhe kodi zgjedhor. Ligji i financimin, kur thash, nuk është shumë i debatueshëm sepse nuk është gjë që lidhet direkt me ato debate apo rekomandime që kanë të bëjnë me zgjedhjet, por patjetër e thash, partitë politike për mua në Shqipëri janë gjëra më e rëndësishme. Pavarësisht se janë neglizhuar, janë bërë si grupim njerëzish që drejtohen nga një kryetar edhe mendohet sikur s'ka rëndësi organi parti politike. Partitë politike janë institucionet më të rëndësishme sepse ato nesër do të përfaqësojnë politikat që do të drejtojnë vendin nga kushdo forcë e cila do të votohet nga qytetarët dhe do të marrë mundësinë e drejtimit të vendit. Kështu që leti kushtojmë rëndësinë e duhur dhe prandaj kemi vënë çështjen e parë, sepse ka një ekspertizë të mirë, ka një traditë, kemi mundësi të bëjmë diçka të mirë edhe jashtë atij tensionit të vazhdueshëm politik që zakonisht është për çështje që kanë të bëjnë direkt me zgjedhjet. Zoti Bilu Gashi, nuk e di nga krahu socialist. Atëherë, në lidhje me atë që neve do bëjmë ftesën për bashkimin edhe për delegacionin e Bashkimit Evropian